A tash si mashkull ti, a? Tash si mashkull. 2 me 1, apo? Pa shtu, a ve, pa shtu. 2 me 1, po. Se ti me gra, pa shtu. Shohim se kush do ta fitoj raundin e katërt. Me gra, a? Ai sa 4-1. Shtinen klinç, shtinen klinç. Naimi. Vazhdon edhe më tej raundi katërt mes Naimit dhe Ilberit. Edhe një, edhe një. Edhe më tej arrin të rezistoj Naimi dhe barazon rezultati. E kom pas shtirë dhe 4 vetë. Urdhno, vazhdo. 2 me 2 me raund e 10 me 10 me pik. Urdhnoni? Hajde, edhe E një. tani rikthehet Hajde. Yoko Ono. Me një arrin të fitoj raundin e pesë. Si dallon ndryshe. O gryna? Përfundoj. 15 me 10 për ekipin e aktorëve. Duar trokitje publiku. Pas shtirë me 4 vetë. Pra ishin gjithsej 5 raunde. 3 raunde i fitoj ekipi aktorëve, ndërsa 2 raunde ekipi këngëtarëve. Do me dhënë 15 pikë me A 10. bon me bo na 3 masi e patëm 2 me 2? Me të muj ty edhe me bo 3 pika. Unë me tyja? Po. Ma Leonor, se deri A tani gjithë? s'kom hup. Gjithë i kum mujt, edhe ty, thua? po, apo... Po, a veç E nisi me është i të pamposhtur deri tani. don vetëm. Pika? Jo, loja 5 A po don pikë. po të vetë, Leonore? Po, E nis, nëse dëshiron ta testosh atë fitoren, luaj me bufin. Jo, Leonora, Ja, me bufin, Leonora po me dëshiron një bufin, raund po me ndoket mu, as ti. në qofë se Po, na fiton jena aja, unë, sa pranoni është 5 edhe pikë. një pikë. Jo. S'pranoni. Jo, veç për qef, mi u pa. Veç miqësore po do Jo, ima pa. unë nuk po du miqësore, unë po du me fitu. 5 Fitove. pikë.